Ja trafiku, trafiku i mëngjesit në Tajland, kjo është mbushur me njerëz këtu se si bëjnë kur bie shi, nuk e di. Shi si ka mbush makinën ai. Motorrat në fast track. Ushqimi i mëngjesit gati. Ditë e parë që shikoj një polic trafiku. Shi motorrat, rresht. Edhe gjëja më normale të jenë 3-4 veta bashkë. Shiko, në një motor 4 veta. Këta supozohet të jenë fugonat VIP që hipin ose këta të shkollës që janë për shkolla private, ose të huaj që duan të bëjnë një udhtim jo thjesht me bicikleta, me motorra, kape këtu, shi. Goma motorri kanë zbukuruar. S'janë hapur akoma, ka ca vende që s'janë hapur akoma, mekaniku këtu. Ky tipi, edhe ky zdrukthar këtu diçka është. Mendje na mushkonja se u grin. Pompla gazi. Këtu vijat e bardha harroj, s'të ndalon njeri. Kë në tutje tur. Opa, bashkia Kamëz, thot atje. Të shtypin këta, s'ka shaka. Teknologjia.